Edhe sot byroja e Kuvendit përsëriti qëndrimin me dy standarde, me dy fytyrësi, duke barazuar fyërsit me ata cilët udhënuan me fjalor thellësisht të papranueshëm në shembujt e kahershëm ku toleron kryeministrin me fjalor të shturur, toleroi edhe sot deputetin Braçe duke barazuar atë me deputetët e tjerë, ndërsa Braçja ofendoi me fjalor fare vulgar deputetët e opozitës e barazuan me ata cilët denoncuan me fakte, me argumenta një aferë korruptive në zonën e Lushnjës. Nuk është një qëndrim që na habit.